لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وإذا قاموا من مثل هذه المجالس نودوا من السماء أن قوموا مغفورين لكم، قد بدلت سيئاتكم حسنات. ما أمرنا الله تجد مشيش مت مشروسد فلندرم الله جل جلاله الزوت كريوس نبطرابة ميرسي ذا بكيمة تي شوفشن متداشرين تي ذا تدرقوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم، dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhalalu i lutem duke thënë: O Allahu Zot i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë të na dhurosh xhenetin. Sa ti jemi gjallë, O Zot, na mundso që të punojmë, që të veprojmë, që të sillemi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Sa ti jemi gjallë, O Zot, na mundso që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahu xhalla xhelalu i lutem na forcoj imanin dhe besimin, se nuk ka dyshim se gjë më të rëndësishme për ne se imani dhe besimi, dhe më të shtrenjtë dhe më të shenjtë se besimi nuk ka. I lutem Allahu xhalla xhelalu të na rregulloj dhe përmirësoj punët e botës tjetër, se s'ka dyshim se nga momenti në moment mund të kalojmë nga kjo botë në botën tjetër. I lutem Allahu xhalla xhelalu të na rregulloj punët e kësaj bote, se fundja fundit ne këtu po jetojmë. Allahu të i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahu të i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me vdekjen të na mbyllen edhe të këqijat dhe gjunahet. Se ka njerëz që vdesin, mirë po gjunahet vazhdojnë të shkruhen edhe pse kanë ikë nga jeta e kësaj bote dhe janë larguar nga jeta e kësaj bote. Allahu xhalla xhelalu i lutem që të gjithë ne këtu si që jemi pa përjashtim, të jemi për aty në njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar fjalën e Allahut, ne elhamdullah dëgjojmë fjalën e Allahut, Zoti shpërbleft vëllezërit tan të cilët na kënaqen me leximin e Kuranit. Sa herë që një grup njerëzish mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të dëgjuar fjalën e Zotit, për të lexuar fjalën e Zotit, për të medituar rreth fjalës së Zotit, ose për të përmendur Allahun, ne tani jemi ke e dyta, për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Amin. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësof zemrat dhe shpirtrat. Amin. Do të rrethohen nga melajket e Zotit, lutë Allahun që bashkë me ne në këto momente të jenë dhe melajket e Zotit. Amin. Allahu xhalla xhelalu do t'i përmend atje ku është ai. Allahu na bof për aty në njerëzve. Amin ya rabbel alamin. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Dhe kur çohen ta njerëz dhe të largohen nga këto tubime dhe takime, dikush nga qielli thërret, pavarësisht se ne nuk e dëgjojmë, çohuni se Zoti ua ka falë gjunahet, gjithat këqija çfarë keni pas ua ka kthyn se vape."
Allahu na bofri këtyre njerëzve. Amin. Falenderojmë Allahun xhelal xhelalun për mirësitë dhe begatitë e tij të panumërta, e nuk ka dyshim se trish me vëllezën çtohet besimi, çtohet imani. Dhe me të vërtet, takimet të tilla dhe tubimet të tilla e bën njeriun që të ndihet mirë. E bën njeriun që të kuptojë madhështinë, mrekullinë, bukurinë e kësaj feje që quhet Islam. Për këtë arsye dhe besimtari herë mbas here duhet që nga thellësia e shpirtit thot Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Falënderimet i takojnë Allahut i cili na udhëzoi në këtë fe të bukur, të mrekullueshme, madhështore. Ne nuk ka dyshim se po mos ishte mirësia e tij, ne nuk do të ishim sot në këtë fe. Thuaj Elhamdulillah. Elhamdulillah. Normalisht tema ime për cilën më kanë ngarkuar organizatorët e këtij seminari është një temë e vështirë. E vështirë për faktin se njerëzit për cilët do të flasim nuk janë prezent me ne sot. Mirë, po këto njerëz po mos të ishin, ne nuk do të ishim. Janë ata njerëz që vetëm një njeri në botë ka shpëtuar pa u prek prej tyre dhe pa ardhur prej tyre. Pastaj, përveç këtij personi, çdo njeri mbi sipërfaqen e tokës ka ardhur prej kësaj gjallëse që quhet femër, prej kësaj gjallëse që quhet grua. Roli i gruas dhe i femrës në propagandimin e fesë, kjo është ligjërata cilën unë kam sot. Ai njeriu i cili ka shpëtuar dhe ka lindur po pa pas një nën është Ademi alayhisalatu wassalam. Dhe bashortja e tij, ndërsa mbar njerëzimin mbas tyre, vjen nga një nën edhe nga një babë. Flasësh për femrën, ë? Është interesante sepse zakonisht njerëzit janë mësuar që në Islam burrat, burrni, duhet me pas burrni, kjo feja është për burra, duhet me pas shpatlat forta, e ku dëgjojnë e tjere tjere, ndërkohë që ne harrojmë se mas çdo burri qëndron një grua, qëndron një femër. Allahu xhelle xhelaluhu, që dikush mos kujtoj se Islami është një fe maksiliste, ka zbrit një kapitull në Kur'an që e ka quajtur En-Nisa. Çfarë do të thotë në gjuhën shqipe? Kapitulli mbi grat. Ka një kapitull tjetër në Kur'an që quhet Maryam. Apo jo? Që është emri i nënës së Isait alayhi salatu wassalam. Madje emri i Isait në Kur'an përmendet 9 herë më shumë se emri i Muhamedit sallallahu alayhi wasallam. Kështu që Islami është një fe që trajton me barazi mashkullin dhe femrën. Nuk i trajton si të barabart, sepse është gabim matematik të vesh shenjën e barazimit mes dy gjërave të ndryshme. Mirë po Islami i ka trajtuar barabart, duke i dhënë burrit përgjegjësi dhe detyra që i përshtatën natyrës, fizionomisë, karakterit, psikozës së tij, dhe duke ngarkuar femrën dhe gruan me ato gjëra që i përshtatën natyrës së saj, brishtësisë së saj, dlirësisë së saj, dobësisë së saj, karakterit të saj, psikologjisë së saj e kështu me radhë. Jo si zhvlerësim, as si anashkalim, përkundrazi. Allahu xhelle xhelaluhu në fen islame e ka vlerësuar aq shumë femrën saqë nëse ne një vështrim të shkurtër dhe të shpejtë të hedhim, do të shohim se me të vërtet nuk është e vërtetë ajo që thuhet se Islami e burgos femrën, nuk është e vërtetë ajo që thuhet që femra në Islam nuk zon të drejta, nuk ka drejta absolutisht, për Zotin nuk është e vërtetë. Qysh nga momenti kur një femër vjen mbi sipërfaqen e tokës dhe në momentin kur largohet nga sipërfaqja e tokës, Islami i ka kushtuar rëndësi, e ka nderuar dhe e ka respektuar, madje e ka bërë sebeb
dhe shkak që burri dhe shoqëria të kalojnë një jetë mirë. Thot një poet arab, el ummu medresetun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Femra është një shkollë më vete. Nëse dita edukosh, do të thot se ke edukuar një popull të tërë. Momentin që vajza vjen në jetë, muslimani gëzohet, jesë i gjahili, jesë i ignoranti. Që thot mos, goz, po, paf, puf. Muslimani thot elhamdulillah. Pse thot elhamdulillah? Sepse ka njërë që ka 10 vjetë që presin për fëmi, edhe sua ka dhona koma Zotë Gjellë Gjellalu. Ka të tjerë 17, ka të tjerë 20 që presin e Zotë sua ka dhona. E besimtari nuk është mendje madhë ndaj mirësive të Zotë. I pranon me knajsi. Sepse besimtari e din shumë mirë se po të ketë dy goca e ka siguru gjenetin. Se bep për të fitur gjenetin. Ska thonë për të kesh dy quna fitur gjenetin. Ska thonë për gocat. Pse? Se për qunat njerëzit janë qefe dhe nuk dun inkurajim. Kurse për gocat kanë nevoj për inkurajim. Për këta është të thotë islami, nëse Zotit tjep dy goca, pa vetëm kaq, i rrit dhe i edukon dhe i marton në islam, e ketë siguruar gjenetin, kjo nuk është fjala ime për Zotin. Kjo është fjala e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pa qysh në momentin e parë që ajo vjen në jetë, besimtari është i gëzuar, sepse thot, elhamdulillah, gjysmën e gjenetit e kom siguru. I dha Zoti dhe i tjetër, thot, elhamdulillah, fitova gjenetit. Pastaj, nëse do të ecim më tutje, momentin që femra do të martohet. Si e trajton islami? A është ajo tradita që keni pas ne që përqeheshin miqt, me njëri tjetërin, bishin dakord burrat dhe pastaj paguaj mehri, themi ne, pa i fakt nuk ka qenë mehr, a i ka qenë treg, tregzi i femrës, edhe shkonte goca edhe u njifte me burrin për herë të parë natën e martesës. Jo vallahi, islami nuk thotë kështu. Vjen një vajzë tek pejgamberi sa asënë dhe thotë pejgamberi i Zotit, më ka martu baba, ose pra ka feju, ose ka rënë dakord baba, për mua me një djalë, ose me, për një rast me fjalë, që unë nuk e dua atë rast. Nuk e dua, s'më ka pyet babi mu. Në kohën e pejgamberit, shkojnë vajzat, anë kohën të profeti, sallallahu aleyhi sallam, kupton t'ja për jo? Që është islami? Thot, babaj më ka martuar me një njëri, ka rënë dakord me atë mikun, edhe s'më kanë pyet. Thot pejgamberi sa sem ket drejt që mos ta pranosh këtë martesë. Thot ajo nuk e duk këtë martesë, tha pejgamberi sa sem martesë është fuqizuar. Pastaj erdhi tek pejgamberi sa sem, tha pejgamberi i Zotit, jam dakord me përzgjedhjen që ka bërë baba im. Sa pejgamberi s'me, pse? Tha erdha, shif, ambicia e lartë. Tha erdha në mënyrë që baballarët mos të abuzojnë më me vajzat e tyre. Pra erdha që të morim si mimeti, se unë nuk e kisha problem. Vajza dhe femra në kohën e kujt, në kohën e Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi wasallam. Dhe në momentin që martohet, në momentin që martohet, gruaja bëhet një sebeb i rëndësishëm për jetimin në këtë botë të një mini xheneti. Mini xhenet, xheneti i vogël i kësaj bote. Një grua e mirë, një grua e sjellshme, bëhet sebeb që burri të gjitha lodhjet dhe mundet dhe hallet që ka jashtë kur vin në shtëpi të harxhoj, prehet, qetësohet, gjej një botë këtë tjetër dhe të mirë. E vetëm për këtë gjë Islami ka garantuar femrës muslimane xhenetin, në të cilën derë të xhenetit të dojt let futet. Eju ma mraetin, sallet khamsaha, wa samet shahraha, wa ataat baalaha, wa hafidhat i rdaha, qila la dukhuli min eji e buabil xhenet i shiqt.
Ajo grua që i fal 5 kohët e namazit, agjeron Ramazanin, ruan derin, i bindet burrit dhe bashortit saj, në botën tjetër Zotit do t'i thot, futu nga cila dere gjenetit dush. Burra shkojnë gjihadit, problemi gjihadit, e halle, ku t'i gjonë, si e si me fitu gjenetin, gruja në shpi, mashallah. Tunet në shpi, i bindet burrit, ruan derin, Ramazanin, 5 vaktet, futu nga cila dere gjenetit të dush. Kjo është fjala e Muhamedit sa se nuk është fjala ime. Jo vetëm kaq, po Islami i ka urdhëruar burrat që me bashkëshortet e tyre të jenë të mirë, sepse ky është treguesi i Islamit vërtet për meshkujt. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Më i mirë në mesin e muslimanëve është ai që është më i mirë me bashkëshorten e tij. Unë jam më i miri me bashkëshortet e mia, ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Një njëri që nuk ka sukses në familjen e ti, një njëri cili ka, nuk ka sukses në bashkëshortën e ti, është i dështuar sa do që të arri majat, sa do që të ketë famë, sa do që të jetë lartë absolutisht, është i dështuar. Që do atë burë, i cili, kër është me shoqnin, bëhet dele dhe pul, dhe kër kthehet në shpinë e ti, kthehet në ujkë dhe luan, kësë është normal. Të tjetë e kundër ta. Por të jetë njetë për balët me jetën, me sfidat e jetës, të jetë luan, të jetë ujkë, të jetë kalë, bëjë qëfar detë. A më kur të jetë në shpi, kur të jetë në shpi, gruaja ka nevoj për bashkëshort. Ska nevoj për luan as për ujkë. Fëmija ka nevoj për babë, ska nevoj as për luan as për ujkë. Vëllai ka nevoj për vëlla, motra ka nevoj për vëlla, baba ka nevoj për birë. Atëherë Islami e pa femrën sa ishte bi, e pa femrën kur po martohej, e pa femrën mas martesës dhe i tha burrave që më i mirë në mesin tuaj është ai që di cilët më mirë bashortën e tij. E pa femrën mbasi u bën nën. Duke urdhëruar burrat djem që t'jenë respektuos ndaj nënave të tyre nëse duan xhenetin. Gjeneti është peng i kujt i prindërve, sidomos peng i nonës. Tre herë nëna, pastaj vjen kush? Babaj. I kushtoj rëndësi kur u bën non. Jo vetëm kaq. Po i ka kushtuar rëndësi edhe mas vdekjes saj. Sepse fëmija i mirë lutet për prindin e tij, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të nderuar, nëse do të shohim, shkurt, nuk jam fut akoma në temë, kjo është nxehje, po bëjmë nxehjen. Nëse do të shohim se si Islami e ka parapar femrën dhe pozicionimin e saj në shërbim të Islamit për Zotin, që s'ka Zot tjetër përveç tij. Shërbimin që i kanë bërë femrat kësaj feje, vallahi mund të thosh që as burrat nuk e kanë bërë këtë shërbim. Argumentin e kështu na ka mësua, apo jo? Për çdo gjë do të më thon argumenti, ku e ke dalilin? Dakor. Le të shkojmë bashk. Do shkojmë bashk sa vjet përpara tani. Tani ne jemi në vitin 1434, apo jo? Ë? Tani do shkojmë bashk në vitin 1454. Do të thon do shkojmë milad. Do të shkojmë deri në vitin Hijri, që është i 1434. Pastaj do shkojmë para hijretit, ja 13 vjet tjera. Që i bjerë afërsisht ke 1450 vjet përpara, do t'ikim tani në bashk. Ha? Vini rripin e sigurimit, se do të thënë. Në rregull. Pejgamberi i Zotit në shpellë, sallallahu alejhi wasallam, i vetëm adhuronte Zotin sipas mënyrës tij, nuk i pëlqente bota idhujve, bota e prishur në Mekë. Shkon të ati në shpel, adhuronu. Dhe në një moment, një dritë ndizet në shpel, një krijesë që diqme, i thot, i këra, ledzo. Ka dhe ma e në bekari, sa në s'dime ledzo. Thot, fa e khadheni, fa gëdhëni, hatta balaga minni el gjuhd. Tha më mori, më shtërngoj, aj shumë, sa që të ma qitë shpirtin. Kë krijesë që diqme. Se ditë i pegamej me këka të bëjë, si që ti i përgatit për këtë punë. Nuk kishte marrë mësime për këtë punë, ishte out. Pastaj tha më lëshoj, në momentin që pejgamberi sa se më erdhi shpirti në vend, e u mush me frymë, ai tha, "E kara, prap."
ما انا بقاري زدي ملت زوجة او ثا زدي بط هذا هير هير ندويت هير نتريت هير نتريت ثا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم مريقوم آيات التبارة وشدوك كيو دريتا nga shpella شكتاني پرفت يتوه پاك سيتواتن شدوك دريتا nga shpella ارسير پegameri سيكروات që kjo gjona që ditshme وشدوك shpi i trem, i friksu, i transmetimi thot, i kishte hik ngjyra e fytyrës. Ishte zverd, si ishte përgatit, nuk të. Ku shkoj? Khatijja. Nëna e besimtarve, radiallahu anha. Thot o Khatijja, më duke se më kanë zonë gjind. O jam qmen, tha, ka lujt në gjonë, ose tham kanë zonë gjimë se qëmë kanë nëbë mu sot tha që kanë nëgër o burë imi dashur tha kështu që i tha kella la ju hëzik Allahu ebeda kur ty zotin nuk të tratëton nuk të mosh Allahu ebeda pega me ishkën shpitu gu drill ha? Si tha zemmiloni, mbuloni, se kështë marrë vetën. Ajo i thotë, ja, i thotë, kur ty zotin nuk të tratëton nuk të moshë që ke, se ti nuk ke asë një arsye o burimi dashur që ty zotit të tratëtoj, që ty zotit të presin besë. Ti, kujdesesh për jetimin. Ti, kujdesesh për atë që i është bërë padrejtësia. Ti, ndihmon atë që është nevojë. Ti, i jep atë që s'ka. Ti, i e respektuës dhe e mirëpret mikun, i përmeni cilësit e pejgamberi sasem, tha ty zotin nuk të ratëton si të leka zotin dorë gjinëve të, s'ke bodi asë një arsye, asë një shkak, që ty zotin të ratëton në këtë më. Me gjitha të e tha, që të qetësohesh, a dhe të shkojmë bashku, të kuaraka ibn Naufel, që ishte kushëriri i Khadijës, ta pysim, thash, ta pysim, se i ka dje nga librat e mëhershëm na japin në një udhëzim. Pasta ju e dini ngjarën se si ka vazhduar. Nuk do ta vazhdojmë ngjarën sepse nuk kemi mësim sira sonde. Kush ishte Khadija? Çfarë ishte Khadija? Një krua dhe një fe. Radiallahu ta'ala anha. Ha? Tek cili burr ndikoi? Tek burri që ndryshoi historinë e njerëzimit. Sallallahu alaihi wasallam. Kjo bot, kjo shkencë, ky zhvillim, kjo teknologji që ne përjetojmë sot është barr, është peng i ardhjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte Mekka, pa ishte Medina, pa ishte Damasku, pa ishte Bagdadi, pa ishte Andalezia, pa ishte Evropa dhe Perëndimi që e mori shkencën nga Andalezia. Në regull, kjo është feja të madhe të Zot. Dhe kështu Islami e shef femrën, një femër e mirë, një femër e edukuar, bën atë që se bën, ndoshta me mira, apo me qindra, apo me mira, me miliona burra. A mund të harrojë historia islame pozitën dhe pozicionin e Khadijës? Për të arsye, po erdhi Xhibrili, i tha o Muhammed sallallahu alaihi wasallam tani do të futet në vëmë thë Khadijja boj selam asaj për Allahut dhe përgëzoje me një shpinë xhenet. E kur futet Khadijja me ushqim si që kishtë thonë Gjibrili tha o Khadijja këtu ishte Gjibrili sa po më përgëzoje se ka ardhë nga Zoti dhe ke selam për Allahut e të përgëzon Allahu me një shpinë xhenet. Kështë e Khadijja, radiallahu ta'ala anha. Femër që kishte pushtuar zemrën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, saqë edhe mas vdekjes, zemra e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte e lidhur me ta shumë, saqë nëna e besimtarëve Aisha e kishte xhelozi mas vdekjes. E thosht o pejgamberi, a ka qenë plakë, ka qenë veje me fëmijë, unë kam qenë beqare, thoi dhe pejgamberi,
Mund ta harrojë pejgamberin këtë pozicion? Jo vetëm kaq, po pejgamberi i Zotit, shoqet e Hadixhës, imante, i çonte dhurata. Kur ishte duke ecë rrugës, kalonte ndaj shoqe Hadixhës, ndalonte, e përshneste, si je, a je mirë, ku dëgjon etj etj. Po e pyeste, po pse pejgamberi i Zotit? Është shoqja e Hadixhës. Kjo është Hadixha. Radiallahu ta'ala. Zoti qoftë i kënaqur prej saj. E na bashkoft Allahu me të në xhenet. Amin. Një gru tjetër që kam pas pozita shumë të rëndësishme, pejgamberi i Zotit sa se ndodhet në jetën e tij në një pozicion që se kishte provuar në një herë sa ishte bo pejgamber deri në atë moment në luftën e Hudejbijes. Në luftën e Hudejbijes ju thot burrave, ju thot hisni ihramet, rruni kokat, therrni devet se do të kthehemi mbrapsht. Tani, kur je pejgamberi i urdhën, duhet më u bind, apo duhet me e vanë diskutim? Më u bind. Absolutisht më u bind. Ose për ndryshe, duhet me ta pa dhe jeri islamin, me ta qurë në laborator. Pejgamberi thot, sallallahu alaihi wasallam, rruni kokat, hisni robat, therni dhe vese dhe themi mrapsh, asë një slevis dhe prevenit. Një herë, dy herë, tre herë, tha pejgamberi, mos, Zoti ka për të hudhë dënim në këtë popullë. S'kishte ndodhur ndonjëherë në historinë e Islamit. S'kishte ndodhur ndonjëherë në historinë e Islamit që pejgamberi i tim të urdhën mos luaj njëri prej vendit. E rond apo jo? Pejgamberi sa se më mërzit i friksuar për njerëzit, se ka qenë shumë i dhimbshur, shumë i dashur, shumë i mëshirshëm. I friksuar çapon shkon çadër. I mërzit. I thot Ummu Seleme, thot pejgamberi, çka ka bova ki? Thot o Ummu Seleme, i thot prit kur zbresë dënimi i Zotit mbi këtë popull. Po thot, pse më bëu çka bëu? I thot, un po ju them 2-3 herë që bojnë këtë punë dhe nuk po e bëjnë. Çfarë tha? O burrin tha. Dil jashtë, thirre berberin, boje ti i parë, do të çovin ty njerëzit. Kush u bën atë më mësu mu? E di më mirë un. Sta, sta. O filani tha, po i pejgamberi zot, hajde. Filloi tha nga e djathtë tha, filloi berberi. Pa fol pejgamberi sa sonë. Fillon njerëzit. Kush e dha mendimin? Kush ishte konsulenti? Jo grua. O musallam. Raste të tilla, ha? Nuk i din armiqtë e Islamit. Sepse po ti dishin, do thoshin prit më vëlla se kjo fe që ka mrekullike, që fe që ka madhështore. Ka fesi si islamin. Gjoj e rastin tjetër. Në luftën e Uhudit. Ju e dini sprovën në luftës Uhudit, që ndodhi në Uhudit tjere tjere. Njonës prej sahabijateve. I vritet në luft që qa dhimbje. I vritet vlajt. I vritet bashkëshorti, i vritet fëmija. Ndoshta kombore nditjen tamam, apo jo? Ja? I fundit është më rëndësishmi, apo jo? Ja? Se dhimja e fëmijës nuk ka. Po burri vjen i dyti, besoj. Vllai, vllai është largu po u martove. Po kthehej ushtria nga lufta. Dhe banorët e Medinës kishin dalë me prit. Shif kjo, shif, s'po vinte. E takon njoni i thot, o filane, Allahu të dashdurim, po vllaj, vllaj t'u ka vranë luft, takov Zotin me të në xhenet. Qar tha, ore pejgamberi është gjallë, sallallahu alaihi wasallam. A është pejgamberi gjallë? I than, po pejgamberi është gjallë, po vllaj t'u ka vranë. Tha, lere i herat pun, po të shof pejgamberin, sigurohen. Kalon rreshti i parë, i dytë, i tretë, vjen rreshti i tjetër, thotë, oj filane, Zoti të dashurim, hajër inshallah. Thotë, burri t'u ka vra. Allahu të bashkofë me të në xhenet. Thotë, amin, po pejgamberi. Thotë, pejgamberi është gjallë. Nuk u qetësoj zemra, thotë, pa e pa. Kalon rreshti i katërt, i pestë, i gjashtë, oj filane, thotë, hë. Thotë, t'u ka vra fëmia. Allahu të bashkofë me djalin të në xhenet. Thotë, amin, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Menjen ku e kishte? Tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe anej nga funi fare, shi që femre,
Andaj nga funi fare, se pejgamberi sa sem zakonisht rindën në fund, kontrollon të situatën. Vjen pejgamberi sa sem dhe kur e pa, çfarë tha? Një fjali që mbeti në histori. Kullu musibetin duneke ja Rasulallahi xhelal. Tha o pejgamberi i Zotit, çdo fatkeqësi përballë teje dhe me ty s'ka asnjë lloj vlere. A je mirë ti? Asnjë lloj fatkeqësie, asnjë lloj dhimbje nuk ka përderisa ti jesh noshë mirë. Ej, ne kemi problem me sunetet e drekës i heri falim me 20 herë si falim. Ne kemi problem me vitrin, ne kemi problem me abdesin, kurse këtu bëhet fjalë, i ku vllaj, i ku baba, i ku fëmia, e rëndësishme pejgamberi, a është mirë? Sallallahu alaihi wasallam. Nëna e besimtarve, Aisha, radiallahu anha, është martu me dekret nga Zoti Aisha. Apo jo? I ka ardhur ëndër nga Zoti, pejgamberi sa sem, një pëlhurë bardh, në të cilin ishte figura e Aishës. E urdhon Zoti thotë duhet martohesh me këtë femër. Dhe vin armiqtë e Islamit sot, dhe e kapin këtë situatë dhe duan të gjejnë argument se Muhamedi ishte i dhënë mas grave. O Zotni, ai kur u martu për herë parë u martu me një grua që ishte 15 vjet më e madhe se sa ai. Ajo ishte 40, ky ishte 25. Kishte dy fëmijë. Grua e ve. Të gjitha gratë e tij deri tek Aisha ka qenë gratë ose të ndara ose gratë të ve që u kishte vdek burrin në luftë. Patë ku ishte misioni i Aishës? Misioni i Aishës, vajzë re, do të mësonte fjalët e profetit alayhis salam që të ishte mbas vdekjes pejgamberit alayhis salam një mësuese për ummetin. Edhe më të vërtet kështu ndodhi. Nëse ky problem, unë them gjithmonë, nëse ky problem martesa pejgamberisë së me Aishën, fiksohen këto se do të duhet nesër në debat. Kur debatoni me armiqtë e Islamit, dhe kur do ta përmendni si argument si do të përgjigjesh, ti thua gjë. Nëse me të vërtet ky do të ishte problem, siç thua ti zotni i dashur, armiqtë e ti do të ja përdornin këtë argument në kohën e ti. Po ti kujton se armiqtë e Muhamedit do t'i leshin gjopa i përmend, ato shpiftnin, ata gënjenin dhe mashtronin në emër ti, jo më një gjopë tillë të shpëtonte, që do të thotë se në atë kohë, për atë traditë, për atë lloj mentaliteti, për atë botë njerëzish, ka qenë normale një gjë e tillë. Se po mos ishte normale, ja kishin kap, dhe i thoshin ku bo, ç'a boni, absolutisht. Asnjë nga armiqtë e tij, qofshin këto jehudët, qofshin këto arabët, beduinët, mushrikët, se kanë përmend asnjëherë, as nuk e kanë përmend ndonjëherë si fakt e rëndësishme. Vdes pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe njerëzit i bënin mësim xhamin e pejgamberit dhe shtëpia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë që e ka pas derën që u derte në xhami dhe kush jep të hadith gjoje këtë fiksoje kush jep të hadith mështete i ke shtëpia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i lexoj të hadithet dhe nëse gabonte në hadith dera prit po ke gabu do ta rëndisësh edhe një herë fjalin në një formë tjetër ose jo nuk ka thënë kështu po ka thënë kështu. Korrigjon të kush? Nëna e besimtarve. Nëna e besimtarve Aisha radhiyallahu ta'ala anha ka qenë shkencën e hadithit, në shkencën e fikut, në shkencën e trashëgimisë, në shkencën e prejardhjes së arabëve. Fiset përmend të gjitha. Sepse ka mësuar jati, Abu Bekri ka qenë njësh radhiyallahu ta'ala anhu në këtë fushë. Jo vetëm kaq, pa ekspertë në mjeksi, saqë njoni për tabinëve për dionën e besimtarëve tha, mirë tha hadithin për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, fikun për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, trashëgiminë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E gjitha këto po tha, o nënë besimtar, po mjekësinë nga e ke mësu. Çfarë tha? Kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte smund dhe e vizitonin delegacionet, gjithë delegacionet që vishin i ipshin receta dhe u thotë mësojsha receta përmendesh. Kjo ishte kush? Nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha. E kështu me radhë, Imam Bukhariu, po të lexosh. Imam Bukhariu, po të lexosh tek lista e profesorëve të tij ka pas një dietare, Hoxhesh, Ibn al-Qayyim al-Jauziyje. Dini kush është Ibn al-Qayyim al-Jauziyje? Ka pas tek profesorët e tij një Hoxhesh. E kështu me radhë. Ka vlerësuar apo jo? Në luftën e Uhudit, kush e vuri trupin e saj mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Që mos të derdheshin mbi trupin e tij shigjeta të armiqve, ishte një femër. E ka vlerësuar apo jo? Më shë e ka vlerësuar.
Nëse Islami ka thënë se femra nuk duhet bëj 1 2 3 4, jo si zhvlerësim për femrën, për Zotin jo. Po se Islami e ka ditë që nuk e ban dot. Makinës kur jep bën 20 aksidente. Makinës nuk dimi i dhom. Jo më të japësh, më udhëheq. Me pas pushtet. Ka raste tralla, ka kancelarja e juaj këtu. Ju qiti në dritë. Raste tralla, por raste tralla nuk përbëjnë ligj. Raste tralla quhen përjashtime. Pa Islami jo se e ka zhvlerësu. Po i ka dhonë aq sa ka mundësi të bajë, jo se e ka zhvlerësuar femrën. Kur ka thënë se duhet mbulu, nuk ka dashur Islami burgosin e femrës, po ka dashur që ta ruaj. Sepse femra në Islam është e shtrenjtë, është e shenjtë. Është si një perlë që ruhet. Që mos ta prekin duart e njerëzve të këqij, në zemrat e cilëve ka sëmundje dhe probleme. Për këtë arsye i ka thënë mbulon, për të mirën e femrës. Dhe është në të mirën e femrës. Dhe shkencërisht është vërtetuar se mbulesa për femrën, për Zotin, kjo nuk është fjala ime, është fjala e shkencës. Mbulesa për femrën është më mirë për shëndetin e saj. Sepse natyra e saj dhe fizionomia e saj është e tillë që mbulimi i bën mirë për Zotin, që s'ka Zot tjetër për shtin. Atëherë, le të kthehemi edhe një herë në temë. Pozicionimi i femrës dhe roli i saj për davet. Pra femra a mund bëj davet? Apo daveti është një fush me të cilën duhet merren burrat, edhe femra s'ka punë dhe s'ka lidhje me këtë çështje. Vëllezër të nderuar, femra mund të bëjnë davet atë që nuk e bëjnë burrat me disa kategori njerëzish. Për shembull, atë që bën femra në familje nuk e bën kush. Vëllezër, femra ka forcë për të ndikuar për mirë ose për keq. S'ka dyshim. Unë di si Ahmed me 10 raste që gruaja është bërë sebeb për udhëzimin e burrit, për udhëzimin e fëmijëve të saj, për Zotin. Unë di me raste dhe i di për mend se si femra është udhëzuar e para, gruaja është bërë sebeb për burrin e saj, është bërë sebeb për fëmijët e saj. Dhe ndoshta këtu në mesin ton mund ketë raste të tilla. Në internet, në një rast më vjen një email nga Greqia. Thot një vëlla musliman, jam filani, kur dëgjon bën pyetje, thot, edhe i them po si e udhëzu? Thot është udhëzu gruaja, thot nëpërmjet videove dhe mësimeve në internet, ajo na ka udhëzu, neve ishim bën musliman në Greqi. E sa raste ka të tilla, apo jo? Si tha nëna e Enesit, burrit saj, kur i tha, unë tha, du mu martu me ty, i tha, po duhet me pagu, i tha, mehrin. Tha, qa mehri kesa, i kishte, tha, të bosh musliman. Bohë musliman, tha, edhe, paroj puna. Dhe sa raste ka tila, që kërkohet për mehr, mu bohë musliman. Pra në islamin, e zgjidhim gjitha problemet bashkë. Të mund boj pun, më shumë se mund boj dikush tjetër, me fëmin. Po normalisht mësimet e para fëmia ku i merr tek nona vet. Për këtë arsye dhe Islami ka thonë femra duhet të rriku në shtëpi. Po pse? Thot Allahu e krijoi femrën prej kujt e ka krijuar? Prej brinit, prej trupit njeriu. Pse? Sepse është e ka bërë Zoti, për njeriu femrën. Ndërsa burrin e krijoi prej balte. Pse se ky duhet merret me baltën, duhet merret me jetën, me sfidat e jetës, me provat e jetës. Nuk duhet ndrojmë rolet. Burri është për të përballë me jetën, me sfidat, me provat, me hallet, sa është krijuar prej balte, është i fortë, përballon. Ndërsa femra është krijuar prej mishit. Ajo duhet merret me mishin, duhet merret me fëmin. Fëmia ka nevojë për dashuri. Dashurinë nuk e jep kujdestarja. As nuk e jep edukatore e këtë qerdhja apo këtë kopshti. As nuk e jep mësuse e këtë shkolla. Ka nevoj për dashuri.
ka nevojë për ngrohtësi, ka nevojë për puthje, ka nevojë për ledhatim. Këto fëmijë çuditshëm që ne shohim sot janë si pasojë e mos edukimit dhe të lëndës mazdor nga anat e nënave të tyre, duke u marrë me këtë dynjat qelbër dhe të prishur, dhe kur vjen funi pastaj i fut qelmin prindit e çon azil, sepse se dia e erën, aromën, shijen, nuk ja di kimetin, sepse nuk është edukuar. E një nënë e mirë, është ajo nënë e cila kujdeset për fëmijët e saj, kujdeset për ushqimin e fëmijëve të saj, kur dilte burri në mëngjes, dilte gruaja për ta përcjell dhe i thoshte ar burr. E durojmë urin e kësaj bote, po zjarrin në xhehenem nuk e durojmë dot. Prandaj mos na sill shtëpi vetëm se halallit. Kështu kanë qenë gratë e moçme. Kështu ju flisin burrave të tyre. Nuk thoshin duhet blej kjo, duhet blej kjo, duhet blej kjo, duhet blej kjo, duhet lista. Sa çaf. Po kështu. Edhe burrit i ikën trunin skiç. Çat boj burri shkret pastaj. Kur sa ajo i thoshte urin e kësaj bote e durojmë. A më të shemi me haram, e ta lajmë në zatë gjenemit të se dorejmë dhëtë, që që më mirë pur, shife punën. Ja ju helledhina amenu ku, a më fusë e ku mu ahlikum na, oj që kini besuar, runi vetët e juja dhe familje tuaj nga zari gjenemit. Këtë mision, pa e bënd të kush një grua e mirë, një grua e përkushtuar, një grua e devotshme. Sa mirë, sa mirë, pe janë e zotët sa vasërem, por je për rastin ati burit që e ka lodh jeta. Kje përshë kur të lodh në jerë jeta, e shkon shpiz, do me pa njëri me sy. Kje përshë, mund ta kënë heqë për i punë, probleme me rogën, me është prish kontrata. Kje përshë, mund ta këtë mërzit në një shokë, e ku të gjënë. Dhe kënë herë, me i thonë mirë mjes, pëse më shave, thotë. Edhe, pe jam e i zotit, a thonë, je për shembulin e burit të lodh nga jeta, të mërzit, e ka lodh dita, stresi i ditës. Dhe shkon në shtëpi nuk do më ngjua si gjë. Sot po jam nëse. A ti u tregoj për një grua që do të jetë prej banorëve të xhenetit. Hajë shona. Ashtë ajo grua thotë që ku shkon burri në shtëpi dhe është i mërzit. Ja merr dorën burrit vet. Te jam nuk ka fol, nuk është futur në detaje. Po kam përmend gjëra të thjeshta. Se pastaj hajde ti të ngjosh e beqarët këtu pastaj. Sot ja merr dorën burrit vet. Ja lëdhaton. Ja fërkon. I bën masazh. Dhe i thot, pasha Allahum, nuk mund të qetësohet shpirti im pa të patur një qiell dhe buzëqeshur. Allahu Akbar. Që është një grua prej grave të xhenetit që jeton një jetë në kësaj bote. Këto mund të shkojë në një mendje dhe thot, po jo se gratë të xhenetit ku krahasohen me gratë të kësaj bote. E ke gabim për Zotin. E ke gabim. Ky është një koncept gabim tek burrat muslimanë që duhet korrigjuar. Gratë të kësaj bote në xhenet janë më të mira se gratë e xhenetit për Zotin që s'ka Zot tjetër përveç tij. Nëse ti ke gjuhë për hyrit, që janë hyrit, thotë pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam, për hyrit, sikur në njëna aty në të vështron të ndynja, do të digjë dynjaja, merë të flakë. Sikur të pështyn të në njëna për ty në oqeanin botëror, do të kthej në mjalt. E të tjera gjëra, e të tjera gjëra që nuk mund të themi këtu. Për më shumë lexo surën Jasin faqja 3. Gratë kësaj bote që do të fitojnë xhenetin me burrat e tyre. Në krahasim me gratë e xhenetit janë si mbretëreshat me princeshat. Kështu që më e mirë punën me grumtë atë. Ë? Sa e ke si mbretëresh. Gratë e xhenetit do të jenë shkalla numër 2 krahasim me grumtë që do ta japë Zoti prapë në xhenet. Allahu na bashkof me gratë tonë në xhenet ya rabbel alamin. Mashallah, alhamdulillah. Atëherë gruaja ka një rol të fuqishëm ku në shtëpi, në familje.
dhe një pozicion të paritshëm. Pozicion të paritshëm. Dhe ne përmendëm disa shembuj thjesht për të parë pozitën dhe vendin që ka gruaja për davet. Një grua e mirë edukuar, kudo që ta shkosh, vetëm se marrësia. Për këtë arsye ka qenë traditë që kohët e moçme, kur dilte vajza prej shtëpie, i shkonte nëna nga mbrapa dhe thoshte prit obi, se do më thoni diçka. Ki parasysh me burrin tat 1, 2, 3, 4, 5, 6, i të porosi. Dhe shkëputej nëna nga bia me kuptimin nuk ndërhynte më në jetën e vajzës së saj. Sot po nuk i diti vjera të gjitha muhabete, s'ka kuptim jeta. Po nuk u futi hunën vjera në çdo detaj, s'ka kuptim. Ndërkohë që në islam absolutisht s'ka. Vajza ka jetën e saj. Sepse Zoti, thot njëra prej tyre, o bi, thot, Zoti me të vërtet të lindi tek unë, po t'ka kriju për diku tjetër. A ti boja i zmetin. Për këtë arsye në islam, nëse përplaset urdhni i burrit me urdhën e babës, vajza kujt do t'i japë rëndësi? Urdhni i burrit, çe babë, baba ka marru, u martu? Urdhni i babë, urdhni i burrit, jo të babës. Pse? Sepse pozicionin që ka femra në familje është pozicion i paritshëm. Ministrinë e ekonomisë kush ta bën? Ministrinë e ushqimit kush ta bën? Ministrinë e shëndetësisë kush ta bën? Kontrollit biznesit kush ta bën? Ministria e mendshme kush është? Ti je president, ti je kryeministër, kaq. Ndërkohë që të gjitha postet e ministrive t'i ka marr opozita. Kështu që me kujdes. Pejgamberi i Zotit, dhe kush ishte pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam? O vëllezër, llogaritëni kemi të bëjmë me një burr që ishte i dashur i Allahut, pejgamberi i Zotit. Ha? Udhëheqës shteti, komandanti ushtrive, kryetari i gjykatës së lartë. Hallet e ummetit prej nga ai dendi në gjykimit ishin në mendjen e tij dhe në shpirtin e tij dhe në kurrizën e tij. Me mend domethënë. Megjithatë, kur shkonte në shtëpi, ishte bashkëshort. Ishte baba. Çfarë bën pejgamberi në shtëpi e pyesin Aishën? Pejgamberi në shtëpi çka ka pas bën? Si si? Pejgamber, sa më sahabet ne nuk e shifshim dot pejgamber, sa nuk e shifshim. Aq hije, aq madhështi, aq vend kisën zemrat e njerëzve, thot njëri për sahabe, vallahi, thot, billahi, nuk i kanë ngopur në një herë sytë e mi me pejgamber sa sëllem. Kështë që këto njerëz, mas dekës pejgamber sa sëllem, kanë qenë të njerëz, ore, pejgamber në shpi, si ishte mi fjanë, ore, keni pa në njerë pejgamberin, apo jo? Thot, a ishi, a thot, pejgamberi i Zotit sa sem kur futej në shtëpi ishte familjar. Ishte bo diçka pis, merrte fshesën të pastronte, burri me pastru zotë, shpun grash. Ulje, po pse me aty ulet burri, ke shtëpia ulet, ke enët, te karnimi, aty ulet burri, aty ka ngjit. Ti ulesh më zotni kur je jashtë. Thet dikush edhe, bën sikur se ngjan. Etje, s'du më të themi. Ka ullin në shpi. Omeri, bin Khattabi, radio, kush ishte Omeri? A i burë që thotë, sa është burë a i që kur gjuhë nuk dhemë, mas gjuhëtjes ti. Që kur fletë nuk njohet fjala e ti. E nuk është burë, thotë a i cili, kush e din tretën. A i që kur fletë nuk gjohet. A i që kur godet, nuk lenë. Sa jo shenjë, kështu, dhimbje me fjalë, dhe e treta. Kër t'i atë me hangër dhe t'i kush ku shpi, bëtë si t'mi. Ashtë tjetër, mos më kapjo atë që do të themu. Dhe që kërë urdhënon, nuk i bindet. Omeri radiallahu anhu, kur shkon të në shpi, shkon njoni për t'u anku ka Omeri, pse ishte zi me grunë. Ky tipi kishte bollafe me grunë. E tha me këta qaj halin, me këta qaj halin, po të shkëta qaj halin me prisin e besimtarve. Po them këte unë që mos them atë që theti. E da shkon dhe i aty kishpia omerit, dini si njari, besa edhe. Shkon aty kishpia omerit, afrojt,
ato menu ishte mërzit, do t'i them kështu Omerit, do t'i them kështu. Edhe për kjo menojti që Omerit do t'i thot, kur shkojsh kë shpia? E kur afrohet apë shpisa Omerit, në gjënë i zatje. Po për ti se gruja Omerit. Sigurohet kjo? Po për zotin për për ti se Omerit. Tha kjo, ajde, ajde, ku pas ke mardhën. Edhe, opa, bon me hikë shkredit. Omeri kalon anë nga dera, nga dritarja, shef njoni që po kalon të gardin e shpis. Tha, do filan, ajde, më kalon të gjo, Omeri. Po ti, thot, që po këtu? Tha, thot, si gjas. O, arë, thot, për i gjok e ardi, po ma thuj, që është puna? Tha, me thonë, drejtë, thot, prisi besimtarve, dhe pa, këmbo lafë, sot me grunë, thot. Erda mua në buket i tha. Kur në gjovën, tha se që po bëjtë e vakinë shpitatë, tha se lehe këtë punë. Se na e pasan morë ka lanë gratë. Që i tha Omerin? Gjoj Omerin. I tha, kusht gatun, i tha. Gruja, i tha. Kusht lanë dhe të shplanë? Gruja. Po fëmit, kusht i ka sjellë në këtë botë? Tha gruja. Pa nuk ja vlenë, tha. Ja vlenë, tha. Që problemi, tha? Pa në familje, gruja ka një pozicion të atilë që ta këthen jetën bashkëshortore në gjenet. Kur? Kur është mirë edukuar, se po nuk qenë mirë edukuar, do me provu gjenemin? Do me provu se si është gjenemi? Martohu me i grut pa edukuar, se për Zotin e shion në këtë botë për para ahiretit. Ja kishte pru një nga burit vetë mëjtë hunës, shpirtin. Dhej sa i dite i tha, oj gru i tha, haj i tha, për Zotin tha, po ta di tha, se unë do të futem në gjenet tha, edhe ti do t'jesh në gjenet me mu tha, edhe gjenet i tha në gjenet kërët më këthy. Nuk e përfitron të do të gjenetin bashkë me grune vetë. Kur, atëherë kur nuk është edukuar, ama po që e edukuar, për Zotin e madhë, për Zotin e madhë. Kam pas thonë, ignorantët dhe gjahilat, mas çdo burit menqur është një grua e urt. Kjo është e vërtet. Ledzo, ledzo, në historinë e burrave të mëdhenj. Ose do të gjesh një nën, ose do të gjesh bashkëshorte. Këtë gjë islami e ka sjellë qysh në fillimet e ti, që është edukimi, kujdesi, për kujdesi, ndaj femrës. Rast, kjo është një fush, në familje femra bon atë që se bon kush. Në farefis, në krabalik, bon atë që se bon kush. Me gratë e fisit për shemë, po të di, po të ketë edukat, po të jetë sjellshme. I merë zemrat e grave, i udhëzon në islam. E po të udhëzohen ato në islam, udhëzohen dhe bashkëshortet e tyre dhe gruja ka shumë mundësi me bon. Sepse, si do që puna fjala e burrave me gratë, është bot tjetër, burë, është këtë bot tjetër, nuk është si bota jonë. Nërsa femra me femrën, ja di mua betet, di si ti vi mua betet, si puna, si e trajton ti një mashkull, ke shumë të leta trajtosh, pëse se është një të natyrë, di si ta ka për di se është mua betin. Nëse po ti bëjsh da vetë një femre, nuk ke një mirë natyrë e tjere tjere, e atë që e bon femra, nuk e bon nësë kush. Për Zotin o vlezen, kam lexuar një ngjarje, një femër, Në dorën e saj kishin pranuar islamin 40.000 veta. Kjo femër ishte e paralizuar vetëm në internet. Sa ato që kjo ka bota da vetë nuk e dishin se si është kjo. Ama më vonë, femrat janë urëzuar, janë interesuar për të etje, etje, kërë e kanë takuar, ishte një femër paralizuar. Unë punohet shumë. Jo më që është një fush tjetër e davetit, që quhet thirrja individuale. Që femra në thirrjen individuale del shumë e suksesshme. Për shembull, një femër muslimane që është mësuese, çfarë bën me fëmijët? Një femër muslimane që është doktoreshë mirë dhe specialiste, çfarë bën me pacientët? E kështu me radhë. Gjë që ndoshta se bën dot burrat. Fusha dhe situatat atilë që ndoshta burrat nuk mund të bëjnë kur. Këta veti individual është edhe për meshkujt, po flasë edhe femrat mund të shkullëzën shumë mirë këtë situatë.
Unë do t'jap një rast nga Tirana. Kemi një motrën tonë aty ke xhamia, Zoti shpëbleft. I ka fëmijët në një shkollë, shkollë shtetërore. Dhe shumë e aftë për sa i përket edukimit fëmijëve, për sa i përket psikologjisë fëmijëve, për sa i përket programit për fëmijët, mashallah aty në xhamin ton ka bërë shumë aktivitete për fëmijët, domethënë. Dhe shkon aty në shkollë kjo një femër me hijab, me mbulesë etj etj. Dhe vazhdimisht aty u jep shkollës, jep projekte për fëmijët. Normalisht kjo fut edhe mjaltin brenda. Po, kështu jashtë nuk duket gjë, duket aktivitet për fëmijët. Për Zotin e madh, të arrit puna tani, që shkolla nuk bën asnjë veprim në lidhje me fëmijët pa marr konsulencën e saj. A shef? U s'kam pa në i burr, për xhamotin tim flas, që të ketë arrit në këtë fazë me në i shkollë për shkollave të Shqipërisë. Ndërkohë që kjo e ka arrit. Pra edukimi i mirë, i femrës, mund bëj çuditë ndavet. Jo vetëm kaq. Po imazhi i mirë i një femre të mbuluar në shoqëri, me sjellje, me edukat, të hishme, për Zotin e madh, për Zotin, ndikon tek shoqëria dhe ndikon tek njerëzit aq shumë sa që për Zotin nuk shkon mendja. Ama të jetë sjellshëm, të jetë edukuar, të brenda normave të Islamit, edhe njerëzit do të mendojnë, ose do të thonë, po kjo ç'ne? Davet më vlad, davet, një femër muslimane që ecë në rrugët e një qyteti është davet. Pa fol fare. Është davet. Është thirrje në Islam. Se të fundi a fundi një baba kur shohë një femër të tillë do thotë po goca ime ku është? Njëri kur shohë një femër të tillë thotë po motra ime ku është? Është davet në vete. Është një lloj daveti, një lloj thirrje në Islam, gjë që për Zotin e madh, për Zotin e madh, ndoshta nuk e bëjnë me 10 raburra ose me 100 raburra. Atëherë gjithë sekreti kthehet ku? Tek edukimi i saj. Nëse mirë edukohet, sheh çuditëra. Po si ka mundësi për shembull që çeka situata kaq e çuditshme me femrën që ndoshta ne nuk e kemi menduar kaq thellë. Do t'jap vetëm një argument thjesht. Edhe ti do të kuptosh sa e vërtet është kjo që ne kemi folë deri tani. Është një fabrik që prodhon njeriu. A ka makineri, fabrik, uzin që mund prodhoj njeri? Përveç se gruaja, femra. A kupton të sa madhështora është kjo krijesa apo jo? A kupton ti se çfarë i ka dhënë Allahu xhalla xhelalu kësaj krijesa apo jo? Ajo prodhon njeriu, or zotni. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë vallahi. Ka nevojë për edukim të mirë. Nëse edukohet mirë për Zotin e madh, ndikon në ndryshimin e një shoqërie të tërë, nëse edukohet mirë. Ashtu siç mund të ndodhi edhe kundërta, Allahu na ruaj. Amin. A tjetra ishte grupe i gamirë? Apo jo? O darab Allahu mathalan alladhina amanu ma'ata Nuhin wa ma'ata Lut. Darab Allahu mathalan alladhina kafaru ma të Nuhin wa ma të Lut, kanë ta tahta abdejni min e ibadina salihajni, fa khanë ta huma, fa lem jugnija an huma min Allahi sheja, wa kile dhullën nara ma të dakhilin. Zotit a ka thonë shembul për qafirat, dy femra, dy gra, grune Nuhut dhe grune kujt Lutit. Gra pe i gamerës, nuk e mbajtën besën, e do të futën në gjahennem, atje do të jenë përjetësisht. Nërkoj që Zotit ka thonë shembul, o të raballahu me thënë në ledhina amenu, Mërë atë e Firaun idhë kalët Rabbi bënili i indëke bejten fil gjenne wa në gjini min Firaun e wa amelihi wa në gjini min el komi dhalimin. A ka thënë Zoti shembul për besimtarët gruan e Firaunit, e cila tha, o Zot,
Ma ndërton një shtëpi në xhenet pranë te, ma ndërton, jo, jo. Ma ndërton një shtëpi pranë teje. Allah. O Allah, ma ndërton një shtëpi pranë teje. Tha një herë pranë teje, pastaj tha në xhenet. Se nuk desh e thjesht në xhenet siç themi ne. Edhe siç ma ty mas dere në të futen. Ja. Ishte e mendur. O Zot, ma ndërton një shtëpi pranë teje. Do të thonë dojtë e Firdausin. Në xhenet. E më shpëto për Firaunit dhe për zullumit ti. A e dini kur e ka thonë këtë fjalë? E ka thonë këtë fjalë ndërkohë që i nguleshin hekurat dhe ashklat në thonjë. Në ato momente i vinin me lajket e Zotit dhe i parashitin në saj xhenetin, e çdo dhimbje nga dhimbjet e kësaj bote i bëhej si asgjë. وضرب الله ومريم ابنت عمران التي قالت ومريم ابنت عمران التي احسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. اذا زوتي كذا شمبل مريم بين عمران تسيلس ني افرم اذروام شبيرتين بينش يسوع ishte shpirti kriju prej Zotit. Ajo besoi në atë që Zoti i shpalli dhe ka qenë tepër e devotshme. Kanitin, o kanet minel, kanitin, kanit çdo thot, ai që falet shumë dhe lutet natën shumë. Mirjen. E lindi një prej pejgamberëve më të përzgjedhur të Zotit, Isain, alayhi salatu wasalam. Pa femra është potencial. Ne gjithë të jemi burra, a më mas në shëndron një nën, apo jo? Që kuptim ka jetë apo s'je femër? Atëherë, shfrytëzoje këtë potencial dhe këtë mrekulli që Zotin në ka dhënë në të mirë, sepse nëse shfrytëzon në të mirë, do të regullohet dhe do të lumturohet jeta e shoqërive njërzore. Dhe në momentin që femra delë, nga natyra të cilën Zoti e ka krijuar, shpërbëhet. Shpërbëhet. Bëhet njëri i çuditshëm. Del nga natyra e saj. Është shumë problem kur femra del nga natyra e saj. Shumë problem më. Shumë problem. Shumë problem. Duket sikur është një krijesë tjetër, sikur është një gjallëse tjetër. Pse? Po Zoti nuk e ka krijuar për atë punë. Nuk e ka krijuar më Zoti për atë punë. Nuk e ka kriju për këto funksione. E ke vendosur jo në vendin e duhur. Është njësoj si kur me i morë këti kompjutrit dhe me i fut programin e Apple-it. Se banë, kjo është kjo e do Windows. Kështë dhe femra, ka një program në cilin Zotë e ka kriju. Kërë e nëzjerë, se ti kujto se do t'japi më shumë, e nëzjerë. Sërmishtë. Bëhet sop mishi me dësy. Allahu na ruaj. Plus Allahu xhelle xhelaluhu që na bëj neve gjithë pa përjashtim në radhë parë respektuos ndaj nonave tona. Amin. Plus Allahu xhelle xhelaluhu që ti bëj nonat tona të kënaqura ndaj nesh. Amin. Pse jo, dhe baballarët ton po flasin për nënën për rastin fjalë. Plus Allahu xhelle xhelaluhu që na bëj neve gjithë pa përjashtim respektuos dhe të mirë me bashkëshortet tona. Sepse aty fillon suksesi i burrit. Aty është suksesi i muslimanit në radhë të parë tek bashkëshortja e tij. Dhe nuk është ulje për mashkullin, për burrin musliman, që të jetë i mirë i sjellshëm me bashkëshorten e tij. Përkundrazi është ngritje tek Zoti xhella xhelaluhu. I lutem Allahu xhella xhelaluhu, që nëse Zoti na ka dhënë fëmijë, të na i edukojë në Islam. E nëse na ka dhënë vajza, ti bëj sebeb për ne që të fitojmë xhennetin nëpërmjet këtyre vajzave. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. O Allah Zoti i gjithësisë, bëj këtë grumbull njerëzish sonte këtu të falur dhe të mëshiruar. O Allah, mos lër në mesin ton njëri pa e fal, pa e mëshiruar. O Zot, o Allah, ne shpresojmë shumë tek mëshira jote. Pavarësisht se besojmë se nuk jemi aty ku duhet për të fituar kënaqësinë tënde.
Mirë po besojmë shumë të këmëshia jote o Zot, besojmë shumë të këdashuria jote o Zot, o Allah, o Zot e gjithësis, në bëjnë neve që ti jemi për aty në njërës që të fitëm kënajsin tate, dashurin tate, mëshirën tate dhe faljen tate. O Allah, o Zot e gjithësis, në bëjnë neve për aty në njërës që do t'jenë bashkë me Muhammedin sallallahu a.s. ditë në gjukimin. O Allah, në mundësot ditë në gjukimin që ti jemi pjesë e shefaatit të Muhammedit a.s. O Allah, o Zot e gjithësis, në mundësot që ti jemi për aty në njërës që do t'pin nga dora e bekuar e Muhammedit sallallahu a.s. për lumit të Kautherit. O Allah, o Zot e gjithësis, në bashko me nëna tona, me bashkëshortet tona, me bija tona, me familje tona, me fëmijët tonë, në xhenetet e tu më të mira, në xhenetet Firdaus. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhana Rabbika Rabbil Izzati Amma Yasifun. Wasalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahu ish përblef më të mirë. Amin. Ah, kemi pyetje. Sa kohë kanë ngjelur? 5 minuta për pyetje s'ka problem. Po ku janë dy mizvasët? Se këta janë t'ju. Tash ti bie, na thash janë. Kujto ti se po po ja, më ja bini mizvasët këtu. Mizvasët. Dorzoni mizvasët. Mirë, hajde të bëjmë pyetje tani. Si quhet shahidja e parë, pa më ngri dorën, mos thoni kështu. Ngre dorën, thoj, unë e di. Si quhet shahidja e parë në Islam? Shahidja e parë në Islam, si e ka pas emrin? Ngrini dorën ti kujt, pastaj e diun se kë zgjat. Shahidja e parë në Islam. Shahidja e parë në Islam, ne nga funi kanë një gjallë. Bismillah, bismillah, bismillah. Ti mori mizvat sot, që do më? Ja, s'ku dole një doa për doa. Ta e doa në pa mizvat, Allah o të qofë në gjenet. Amin, amin. A shumë kanë që special. Ej. Kosh. Mirë. Kosh. A i vlaj atje. Sa din se kush është a i vlaj i zotet din. Bismillah, aja ty, në mes, e ti me të bardha. Sumeja, radiallahu anha. A te ko? Ta her? A te pytja e dytë. Mirë, mashallah, ne këte nuk e thamë sot për shemun. Gjerë mirë kjo, gjemati mirë, mashallah. Mashallah, Allah o trujt. Allah o bofta atë dhe ty bërbanorëve gjenetit. Mirë, pytja e dytë për sot. Sa herë është përmendur Merjemja, nëna e Isait në Kur'an? Jo, kaq herë më shumë se Muhamedi, po sa herë fiks? Do, mendoni. Bjer mizakun. Ai që përgjigjet gabim do t'japi 10 euro. Hajde. Hë? E sigurt, je sigurt? Po. Ose do të paguash 10 euro? Hajde. Po? O burra, ne tham 9 herë më shumë se Muhamedi a.s. Kujdes për burë, kujdes me logarit. Keni bo matematik në shkollu apo jo? Do të thotë njoni, po ne nuk e dim sa është përmend pejgamberi a.s. Kjo është problemi. Apo kjo është ekvacion pra, kjo është ekvacion. Ej, e në nëbil thotë kjo, e në nëbil. 4 mëjnë. Ha? 4 mëjnë. Po kur s'jap mu m'gjot do t'ho sa është gabim? 14. 4 herë, s'me dam bjene e sëtë sëlem, me oshtër me jamën Muhammed, një herë me jamën Ahmed. Po mirë, e zënë që kur ty t'ishte 5 për shemën, 5 herë 9, sa bënë? 14. Si mërë 5 herë 9, 14? 5 herë 9, 14. 45. A më plus, është të mërë. Po pra ne ke përfundu. 45, më falë. Ha? Dhe më thonë, u adha mi qika të formullin e ekuacionit. Vritë një mendin. Masha Allah, gjeti kjo vlaj. Pas ti e gjeti, do të thoshti.
Sa është daj, po i bëjmë që ndjaj. Sa është teza, është hall. U përmend 45, 40, 38, 32, 34. Që kure, kure ka ditë. Masha. Jo, i kumë në fama. Ajde, Allah. Po mirë, pëso përgjigje, pra. Mirë. Vazhdojmë me pytjen tjetër. Është një kapitull në Kur'an. Këtë e dinë gjithë. Humë mi zvagu shumë shpejt. Si e kishte titull në ligjërata ime sonte? Me ngrit dorën, mos thuaj kishte kështu. Ngrit dorën. Si e kishte titull në ligjërata ime sonte? Ha? Gratë kishte? Je beqarti? Ha? Beqari je? Ha? Për Zotin. Po pse thua beqar? Apo jam atë me dhëbin që thot deri në 4 që është beqar. Allah, Allah, s'na vaj. Ne kemi pa qef çunat. Ne pa qef. Hajde, kush e thot titullin e ligjëratës sonte? Gruaja në Islam. Po, ky vllai këtu me gri, po. Jo ti me të bardh, ai me gri, ha. Roli gruas në Islam. Yeah. Në Islam apo në? Ha? Hajt. Ska në një zlap tjetër? Së qysh tjetër e majtë. Pa e dhe? Sa dushin sa? Mashallah. Salamu alaikum. Shkemi. Mirë. Se kemi. Agron. Allah të vëjtë. Mirë. Pytja tjetër. Sa vjeç ka qenë nëna e besimtarve Aisha radiallahu anha kur ka ndruar jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Mos ngutni. Mos ngutni o burra me dy r. Mos ngutni. Ha. Ha, nga zogjëri nuk ka nga zogjëri tani që përgjigjet. Ja po e zëtë menime. Mos folni pa ju thonu se e thota i tjetërin me fito mizvagun. Si pro të fitu në gjatë modhe, po? 45. 45 në burë, Allah, Allah. Po? 72. E kanë një shkohë në bëjtë. Na futë në burë. Po, është që që s'kishte polici këtu afër dhe na futën në burg. Ha, vlaj. E nuk thash të i thash ati me syze. Ha? E i sigur? Ha? Sa i sigur t'je? Ma mush menjen. Syzja. Ma mush menjen, që ka qenë 18. Nën 10. Pejgamberi vdiqi në vitin e 10, bravo, hajde. E meriton, halal. Në mbajt. Tat muaj do burr, tat muaj. Si ja vush tamam. Ai ka musha. Ai nuk e di valla, pa i muaj duket. Se kemën. Tajedin. Tajedin, Allahu trut. Këta e keni gratis nga xhamia. Haji, selamu alaikum. Dhe ta bëjt let, dhe ta bëjt let. Pytjet let. Pytjet let. Gruja e pare pejgamberit alejhi selam. Si e ka pas emrin? Gruja e pare, e para fare. Ja, ja. Po shoni e tjerë. E, bravo. Allahu ju shpërbleft me të mirë, Zoti ju nderoft. Allahu na bashkof në xhenetet e tij më të mira siç na ka bashkuar sot këtu.
Amin. Allah është përbleft. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.